Shkëm në një lidhje direkte në këto qaste me Matko Gjarmatin, i cili është edhe drejtori i ekipit të Vllaznisë. Përshëndetje Matko, faleminderit që je pjesë e programit. Sigurisht, përshëndetje. Një vit i rëndësishëm padyshim për Vllaznin, duke qenë se i ka ngritur tani më pritshmëritë, edhe kundërshtarët e njohin forcën e saj apo jo? Por besoj pritshmëria nisoj si i vjetë, vitin parë që kemi fillu punën. Problemi është të vit nuk, që kam përmend edhe për para, Vllaznia nuk është më ekipi surprizë. Tash çdo njeri e di shumë mirë çatit si kemi në skuadrën edhe është, jemi në një ekip që edhe kundërshtarët ka mundësi do studiojnë shumë mirë. Cilët shesi si kundërshtarët më të fortë në këtë sezon? Po që kam përmend edhe për para, unë shof 7 ose 8 ekipet për 4 vendat e para shumë afër njerën tjetën. Nuk shumë herë do cirstoj një ekip kush do rivalizoj Vllaznies të vit, por unë mendoj 8 ekipet janë afërsisht ekipet që do rivalizojmë të vit. Të kuptoj qartësisht. Më trego pak cilat janë pikat e forta në gjykimin tënd të Vllaznisë të sezon, cilat janë ata futbolistët që i bën mirë bashkimit në skuadër? Kemi bo një grup, mendoj cilësia jonë më e fortë është kemi bo një grup nga 25 lojtarë, ku edhe kundër Laçit, ku 4 lojtarë formacionit, nuk janë, për ne 25 lojtarë që qëmë si lojtarët formacionit, edhe ku nuk ishin 4 lojtarë kundër Laçit, prapë në fushkan dalë të qunat e tjera, edhe kemi pesoj me 25 lojtarë me kaqë cilësi madhe që kemi edhe në stol, këto është edhe cilësia grupit. Pesoj grupë është ajo që dhe nënqoj atje ku dojmë ne. A rinë Vllaznia të paktën në janar ose edhe në verën e ardhshme tjetë në gjendje të futet në tregun e merkatos së futbolit për të shitur futbolist, jo vetëm për të blerë? Të është ajo kryesore që edhe mu personalisht interesojnë. Tashi Vllaznia besoj edhe qik do barojnë të dokumentat dhe klubi private dhe pa tjetër pronarit interesojnë edhe shqipje rezultatë. E kemi edhe njërë tjetër në këto qaste Matko Gjarmatin, duke qënë se përshka këtë vizitës Angela Merkel, në udeshtë ndëprisim lidhjen me të në mënyrë që të ndjekim hapasapi se si shkon vizita Angela Merkel. Kujtojmë që kam rritur në kryeqytet, pra në raportin e Rinasit, ku është rritur nga Ministria Olta Gjaçka, për gjithashtu edhe nga ambasadori Gjerman në Shqipëri dhe nga raporti në orën 10:20 minuta i është drejtuar Palatit të Brigadave, aty ku prit nga kryeministri i vendit Edi Rama, pasi realizuan edhe ceremonin protokolare, aty ku u takuan e gjithashtu, më pas ju drejtuan një ambienti vetëm për vetëm, pas bisedimeve, janë drejtuar një ambienti tjetër aty ku në këto qase janë duke u zhvilluar dhe takimet me lider të tjerë të Balkanit përëndimor. Matko, të kërkoj shumë ndjes për ndërprerjen e pak qaste më parë, për në duhet të ndjekim hapasapi të gjithë zhvillimet sa i takon edhe kancelares Merkel. Ajo që doja realisht të ndaleshin bashkë dhe kishtë të bënte më tepër me futbolistët që mund të futen në tregun e huaj. A i ka Vllaznia aktualisht disa emra konkret? Po, pa tjetër, zhdo letar Vllaznies është një tregu i hapur. Pa tjetër, kemi ta emrat shumë interesant për shqitje, por këto janë gjonat që nuk parashikojmë dot kush nga lojtarët të jetë. Besoj këto mot i ri, një Mehdi Çoba, një lojtar kombëtare sunisti njësh, për momentin sa i njoh fund tregun evropian, ai është një nga lojtarët më të interesuar nga skautët e jashtë. Pa tjetër, ekipet që nuk kërkojnë talente, kërkojnë direkt një lojtar shumë cilësor, kemi edhe opcion për ata, se
Gurishta, Krimi, Mevlana Dili, të janë ca lojtarë që janë shumë interesant për një ekip që kërkon direkt lojtar gati për ekipin tjetë. Matko, dita e djeshme pa dyshim ka qenë një ditë jo fort e mirë për botën e sportit, sidomos në vendin tonë, për shkak të humbjes së zotit Ylli Mjali, fizioterapistit për 27 vitesh të kombëtares shqiptare. Nuk di ti e njihje? Asi nuk e njoh. Unë nuk e di sportist në Shqipëri që nuk ka kalu klinikën aty, se ishte pa diskutim një nga fizioterapistët më të cilësor, jo vetëm në Shqipëri, por unë kam mundësi të flas edhe në gjithë rajonin, se shumë njerëzit edhe nga jashtë ka aty. Një humbje shumë madhe për sportin shqiptar, një humbje që shumë vështirë do e gjejmë një person si ishte ai. Më vjen shumë keq edhe ngushëllime familjes. Matko, ti kur e kishe takuar për herë të fundit, apo ishe në djeni që ishte i infektuar me koronavirus? Jo, nuk ishëm në ndjenjë. Ka tre javë që kemi folë herë fundit, nuk ishëm një ndjenjë, për mu ishte një super surprizë negative dhe me vjen shumë të. Të kuptoj qartësisht. Një pyetje të fundit, në fakt që do doja ta ndanim që ka të bëj me vllaznin për të shkëputur nga lajmi i hidhur i zotit Ylli Mjali. Ka të bëj me sa ka mësuar vllaznia nga sezoni i kaluar, vetëm për çështë e golavarazhi nuk ja doli të shpallej kampionë. Po këto vit besoj fazën që kemi forcuar më mirë, më shumë nga në gjithë tjetër repartit. Por mos karoni se nuk e ekipi kompletuar nga brojtë deri në sulm, edhe golavarazhi nuk do jetë mirë. Ideja jo ishte këto vit, ndërtojmë një ekip me 25 lojtarë dhe do kemi një stol shumë fort. Edhe jo vetëm stoli, jo vetëm neshja 11 lojtarë që lozim, por çdo stërvitje do jetë si një batej, si një neshja, jo neshja zyrtare, por në një neshë kontroli çdo stërvitje. Edhe çdo lojtar me këto atmosferë, ne besojmë ka mundësi do jetë më shumë dhe ku nuk e konkurencën e sot. Matko, shumë faleminderit për bisedën sot edhe sukses e vllaznisë në këtë sezon. Faleminderit juve edhe shikë. Kështu kemi mbritur në fund në fakt të programit për sot. Bashkë do të qemi sigurisht nesër në orën 10 në breaking për të ndjekur hapasapit gjithat rejat më të fundit. Mos haroni në orën 14:30 do të keni mundësin të ndiqni live në Top News edhe konferencën e kancelares Angela Merkel së bashku me kryeministrin Rama, teksa në orën 16:00 do të jeni përsëri me zonën zero me kolegun Thimi Samardxhiu. Bashkë shihemi nesër në orën 10. Mirupafshim.